Bregdeti Adriatikut është duke nënshtruar zbatimin të projektit për ndërtimin e kanalizimeve të ujërave të zeza përgjatë gjithë vijës, dhe kjo ka bërë që zona nga Përroi Agait në Golem deri në Durrës nuk ka më dredhje të ujërave të zeza. Drejtori ndërmarrjes Ujësjellës-Kanalizimeve në Durrës Spartak u ka bërë thirrje bizneseve në zonën e plazhit për të lidhur shkarkimin e ujërave të zeza me kanalizimin kryesor që është ndërtuar në këtë zonë. Marrëveshjen e firmosur së fundmi me Bankën Botërore, një komponent mjaft i rëndësishëm është dhe rehabilitimi i kanalizimeve në qytetin e Durrësit, si dhe përfundimi i sekondarëve dhe terciarëve në zonën nga Përroi Agait deri tek ujërat e lanit. Në një takim me zëvendës presidenten e Bankës Botërore për Europën dhe Azinë, Ministri i Transportit dhe Infrastrukturës Edmond Haxhinasto ka theksuar se sistemi i rritit të ujit të pishëm dhe kanalizimeve të ujërave të zeza ka nevojë për një reform të thellë. Sistemi i sanitetit apo i trajtimit ujërave të zeza ka nevojë për një reform të thellë, si përsa i përket mbulimit gjeografik të kësaj shërbimi, ashtu dhe qëndrueshmërisë së tij. Ndërsa zëvendës presidentja e Bankës Botërore për Europën dhe Azinë Qendrore, zonja Laura Tuk, pasi është njohur me funksionimin e impiantit të ujërave të zeza dhe situatën e furnizimit me ujë, tha se projekti i ri për ujin e pishëm do të jetë një investim mjaft i rëndësishëm që do të rrisë sasinë e ujit dhe duke rritur gjithashtu dhe financat e ndërmarrjes të shtetit. Projekti i Bankës Botërore, përveç ndërtimit të linjës së re të ujit të pishëm, parashikon dhe rehabilitimin e gjithë zonës së plazhit dhe Durrësit për kanalet sekondare dhe terciale. Ai parashikohet të përfundojë në vitin 2018.